Përshëndetje, po japim lajmet në televizionin Tema, por fillimisht ju njohim me zhvillimet kryesore që karakterizuan ditën e sotme. Bashkimi Evropian pret marrëveshjen Prishtinë-Beograd deri të martën. Opozita Ferizajas e kërkon raportin e punës së qeverisë lokale, pozita thot se ka ende kohë. Inspektorati i Ferizajt zotohet se do ta mbikëqyrë zbatimin e ligjit për kontrollin e duhanit. Buk si në shtëpin tuaj. Orex, knatësia e gatimit. Jet, në çdo pikë të ujit. Uji lubeton. Dini Company. Qendër ekskluzive dyerve dhe dritareve nga Gjermania. Produkte të kompanisë Vestag Getalit. Dizajne unikate, cilësi dhe garanci 10 vjeçare. Shitje e laminatit gjerman. Dini Company. Dini Company. Në Veternik Prishtinë dhe në Ferizaj në Magistralen për Prishtinë. Ferplast Ferizaj. Prodhimi i gypit të korriguar deri në fi 1000, i tubit të ujit deri në fi 630 dhe prodhimi tubit elektrik me fije plastike. Teknologji moderne për prodhim sipas standardeve ISO dhe standardeve europiane. Ferplast, 50 vjet garanci. E marta e ardhme pritet të jetë vendimtare për arritjen apo jo të marrëveshjes midis Prishtinës dhe Beogradit në kuadër të procesit të dialogut që po udhëhiqet nga Bashkimi Evropian. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi është shprehur i gatshëm të rikthehet në tavolinën e bisedimeve për të finalizuar procesin me marrëveshje, përderisa pala serbe thotë se marrëveshja kornize ofruar nga shefja e diplomacisë evropiane është e njëanshme dhe nuk i merr parasysh kërkesat e Beogradit. Kryeministri Hashim Thaçi edhe njëherë përsëriti se pozicioni i Kosovës është në pajtueshmëri me parimet dhe qëndrimet e prezantuara edhe nga Bashkimi Evropian. Në anën tjetër, zyrtar politik nga Serbia thonë se Catherine Ashton sërish nuk ka ofruar kompetenca për serbët në fushën e gjyqësisë, policisë dhe nuk e ka paraparë mospraninë e forcave të FSK-s në veri. Mirpo, në lidhje me këto kërkesa të palës serbe, kryeministri Thaçi edhe sot ka përsëritur se Asociacioni Komunave Serbe do të jetë në përputhje me kushtetutën dhe ligjet në fuqi të Republikës së Kosovës. Informacionet e fundit bëjnë të ditur se komuna si ajo e Kaçanikut po hartojnë raportin e punës për 3 mujorin e parë të këtij viti të drejtorive të ekzekutivit. Pushteti lokal i Ferizajt nuk e ka në agjendë këtë lloj raportimi. Qeveria lokale Ferizajt ende nuk ka raportuar për punën e vet gjatë vitit 2012, kaluan 3 muaj të plot, e raporti punës së vitit paraprak ende nuk i është dorëzuar antarëve të kuvendit. Mos raportimin e performancës komunale për vitin që shkoi, Lidhja Demokratike e Kosovës në Ferizaj e quan neglizhencë të pushtetit dhe përpjekje për t'i fshehur paregullësitë e kësaj qeverie. Shefi grupit të kuvendarëve të LDK-s në Ferizaj thotë se kjo parti me vjetra herë ka kërkuar raportet e punës, por drejtues të pushtetit lokal raportimet i bëjnë atëherë kur duan vet. Gjithherë kur një punë nuk bëhet ashtu siç duhet, kur nuk raportohet në momentet caktuara, kur nuk raportohet në fotin ligjore, kur nuk raportohet me kohë, natyrisht se ka jo që lën vend me dyshu për punën jo të mirë, mirëpo kuvendi komunës dhe administrata komunale është duke shkelur ligjet edhe është duke bërë punë jo të mira. Do thotë për këtë arsye administrata komunale edhe kuvendi komunës ka frikë që të raportoj për të gjitha këto gjërat të cilat janë të këqija dhe të cilat është duke i bërë. Në anën tjetër, nën kryetari komunës Ferizajt Besim Zymberi, mos raportimin e deritanishëm të punës së qeverisë për vitin 2012 e arsyeton me hapësirën ligjore. Ai tha se sipas statutit të komunës, fundi i afatit për të raportuar për punën e vitit paraprak është 31 maji.
Nëse afati është e parashë prej janari deri në maj, unë prapë ritheksoj se jemi brenda afateve ligjore dhe në këtë rast nuk është e rëndësishme. Sigurisht se është një raport voluminoz, sigurisht se kemi pasur edhe punë tjera, por është e rëndësishme që t'ju përmbarë me afateve ligjore dhe ato do të respektohen, raporti i punës do të diskutohet dhe do të aprovohet brenda soazave normative ligjore. Por, antarët e kuvendit kanë menduar që pikrisht afatit ligjore për raportimin e punës së qeverisë të jenë pika që duhet të ndryshohen në statutin e ri të komunës, i cili është në diskutim publik. Ne do të kërkojmë në të ardhmen që raportimet, afatet e raportimet jenë sa më të shkurta, sepse është jo logjike, jo serioze të raportohet për punën një vjeçore, tash në fund do të të prillit, do të të kjo është arsyeja. Për këtë punë është një konfuzion në legj, thanë kryetari i komunës. Sipas ligjit për veç qeverisje lokale, kryetari i komunës për rrit financiare në komunë është i detyruar të raportoj para kuvendit një herë së paku në 6 muaj. Këtë nuk e thot edhe ligji për financat e pushtetit lokal, i cili thot se duhet të bëhet çdo 3 muaj, mirë po kushtetuta e qeverisjes lokale, pushtetit lokal është ligji për veç qeverisje lokale dhe në këtë drejtim lihet mundësia interpretimit të dyfisht. Drejtues të qeverisë lokale u zotuan se raporti i punës për vitin 2012 do t'u dorëzohet antarëve të kuvendit sot pasdite ose të hënën. Kuvendi i Kosovës me shumicë votash ka miratuar rekomandimet e lidhjes demokratike pas një debati që u zhvillua për raportet ndërkombëtare për Kosovën. Me këto rekomandime, Kuvendi kërkon nga qeveria të ndërmarrë veprime konkrete për adresimin dhe plotësimin e sfidave të mbetura të paraqitura në raportin e fizibilitetit, raportin e liberalizimit të vizave, rezolutën e Këshillit të Evropës dhe raporte të ngjashme. Me 64 vota për, Kuvendi miratoi rekomandimet që obligojnë qeverinë të raportojë çdo 3 muaj para deputetëve në lidhje me përparimet e kërkuara. Punëtorve në sektorin privat në Kosovë vazhdojnë t'ju shkelen të drejtat që ju siguron ligji i punës. Shkeljet më të shumta bëhen te mos respektimi kontratave të punës dhe strëzgjatja e orarit të punës. Kështu vlerësojnë përfaqësues të punëtorve dhe shoqatave ekonomike në Kosovë. Kryetari i Bashkimit të Sindikatave të Pavarura Haxhi Arifi thotë se sindikata nuk është e kënaqur me zbatimin e ligjit të punës dhe kërkon nga institucionet kompetente që të marrin masa konkrete për ata që shkelin të drejtat e punëtorve. Edhe sipas raporteve të Inspektoratit të Punës është theksuar se ka mosrespektim të drejtave të punëtorve, konkretisht në sektorin e ndërtimtarisë. Vetëm gjatë këtij viti, vitit të kaluar, ky inspektorat ka bërë mbi 3000 inspektime dhe ka shqiptuar mbi 100 gjoba. Gjoba më e lartë që është shqiptuar kishte vlerën 118.000 euro, ndërsa ajo më e ulta 500 euro. Nga ana tjetër, sipas Aleancës Kosovare të Biznesit, jo formaliteti në punësim vazhdon të mbetet tejet i lartë. Kuvendi i Kosovës miratoi dje ligjin për kontrollin e duhanit, i cili ndalon përdorimin e duhanit në të gjitha mjediset e mbytura publike. Ligji kundër duhanit nuk është zbatuar as atëherë kur e kufizonte pjesërisht përdorimin e duhanit në ambiente të mbytura. Tani që ajo dispozitat ligjore janë edhe më të ashpra, priten edhe më shumë vështërsi në zbatimin e tij. Zbatimi ligjit për kontrollin e duhanit lë shumë për të dëshiruar edhe në komunën e Ferizajt. Një ditë pas miratimit të këtij ligji, brenda objektit të administratës komunale të Ferizajt, taketuket janë të mbushura me duça cigaresh në çdo qoshe. Madje cigaria në zyrë pihet edhe nga ata që janë më kompetentët për zbatimin e ligjit. Çfarë fakturë është për drejtuesit? E drejtori David Dema është ai që u jep urdhra inspektorëve për ta mbikëqyrur zbatimin e këtij ligji. Kështu, inspektorët sot ishin të obliguar që tiketën e parë për gjobë t'ja shqiptojnë ve drejtorit të tyre. Gjatë qëndrimit në lokalet e administratës komunale, sot kemi qenë dëshmitar se duhani konsumohet në përzyra edhe nga ndonjëri prej drejtorve e shërbyesve civil. Por deri tash, inspektorati nuk ka marrë asnjë mas për punëtorët e administratës. Ne nuk e dim, ne se kemi pa, por deri sot nuk e dim, me siguri që atë nuk është pirë. E tashtë të tje nëse shohme diken, apo nëse takojmë diken duke pirë duan mrenda hapsirave publike, atër me sigurisht se do të dënuat.
U beditur se në vitin që lan pas, Inspektorati Komunali Ferizajt ka proceduar në gjukatën për kundërvajtje, 5 fatura për job ndaj subjekteve afariste, kryesisht kafene. Ndërsa për persona fizik, deri tash, ky inspektorat nuk ka shqiptuar asnjë mas. Si pas inspektorve, ndjekja personave që përdorin duhanin në vendet të palejueshme është shumë e vështirë. Te persona fizik është bukur problem. Pse? Ekzekutimi. Dëgjoj, nuk mundesh me bën me dhon një gjob nëse nuk mundesh me marr letër njoftimi. Letër njoftimi është bukur problem të mirë në shumë vende. Ose nuk e ka. Do të thonë duhet në bashkëpunim me policinë. Po do të ketë një bashkëpunim shumë më të mirë me shërbim me policinë e Kosovës. Çdo të besoj që ka pasur në këtë drejtë. Ka pasur, por megjithatë jo në nivelin e duhur, megjithëse edhe ligji i përpashëm ka pasur mangësi. Se veç ndarja 70 me 30 ka ndikuar bukur shumë se nuk e mujt me diktuar se lla hapësira është 30, që lla është 70. Përderisa ligji deri tani shumë i miratuar në kuvendin e Kosovës parashinte që 70% e hapësirave të mbyllura publike të ndalohej pirja duhanit e në 30% parashihej të lejohej duhani, dje ky kuvend ndryshoi ligjin. Tani e tutje, duhani nuk mund të pihet në asnjë hapësirë të mbyllur publike, por sa do të zbatohet ky ligj do të shihet në të ardhmen. Përvojat e deri tanishme nuk kanë qenë as pak të mira. Rreth 500.000 euro janë ndarë sot për mbështetjen e 192 të rinjve për biznese të tyre të vogla. Idete mbështetura për biznese të reja shtrihen kryesisht në teknologji informative, marketing, artizanate e të tjera. Më herët në kuadër të projektit, projektit për zhvillimin e rinis në Kosovë janë ndarë grante për pajisje për 29 biznese ekzistuese të rinjve, janë mbështetur financiarisht me rreth 300.000 dolar disa qendra rinore, si dhe janë trajnuar rreth 800 të rinj në fushat të ndryshme profesionale. Projekti për zhvillimin e rinis në Kosovë zbatohet nga Banka Botërore dhe Ministria Kulturës, Rinis dhe Sportit. Në total ai ka vlerën 2.8 milion dolar. Kuvendi Komunal i Shtimes në një mbledhje të jashtëzakonshme miratoi sot emërtimin e rrugëve, sheshëve e hapësirave publike pas diskutimit publik që ishte zhvilluar më parë. Kuvendi e votoi listën me 330 emra dhe një listë rezervë prej 67 emrash, ashtu si që kërkon ligji. Kuvendarët e LDK-s dhe të LDD-s kërkuan shtyrjen e këtij vendimi për shkak të propozimeve të tyre të reja, për kuvendi e procedoi këtë çështje duke marrë vendim me 13 vota për. Këshilltarët e LDD-s, LDK-s dhe AAK-s e lëshuan seancën në shenjë pakënaqësie. Spektrit politik të Ferizajt mund t'i shtohet edhe një subjekt i cili pretendon fuqizimin e këtij qyteti në shkallë vendi, si dhe fuqizimin e rinisë në rolin vendimarrës. Kandidati për deputet në zgjedhjet e fundit, Ferizajasi Bashkim Fazliu Migjeni, ka vendosur t'i kthehet politikës, por kësaj here me një subjekt të ri politik. Fazliu paralajmëroi se së shpejti pritet të dalë me nismën për ta formuar atë. Dy do të jenë përparësit kryesore të subjektit të ri. I pari, që Ferizajt t'i kthehet digniteti si vendbanimi i tretë më i populluar në Kosovë, në mënyrë që vëmendja e Kosovës të jetë e kthyer nga ky vendbanim. Pasi ky rajon është i harruar në skenën në hartën politike kosovare. Absolutisht Ferizaj nuk ekziston në hartën politike. Mashtudës ne ekzistojmë vetëm si argat një fa mënyre, me mbush orkën e buxhetit të Kosovës dhe disi si kur ekzistojmë si të themi, si të jemi qytetarë të rendit dytë. Dhe këtë qasje ne kemi nevojë imediate ta ndryshojmë absolutisht. Prej daljes së tij nga PDK-ja, Migjeni thot se ka pasur oferta nga partitë tjera, por e sheh të arsyeshme që të ndryshoj konceptin politik e jo partinë politike. Unë konsideroj se qytetarët tonë janë shumë të lodhën, janë zhgënyrë edhe vetë me temën në parti politike. Por që një nismë e tyre, një nismë për ta, një nismë qytetare, me një koncept gjithë përfshirës, jo me një koncept mbyllës të një partije, një nismë pa varur, mendoj se është zgjidhja më e mirë aktualisht për ta. Po këtë do ta vlerësojnë vetë qytetarët. Por, si pas Migjenit, jo më pak i rëndësishëm është prioriteti i dytë që rinia të ketë rol vendimarës në politik
e jo si qishte deri tani me rol mbështetës. Bashkim Fazliu nuk tha se kush do të jetë pjesë e kësaj nisme, por shtoi se synon të mbledhë rreth vetes personalitetet e Ferizajt që janë të pastër nga ajo që ai e quan politika e keqe. Nga një numtim që ka bërë Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike i Kosovës, del se nga shtypja e lartë e gjakut vuajnë rreth 77% e kosovarve, ndërsa hipertensioni paraqet 57% të shkaqeve të vdekjes në vend. Hipertensioni njihet si sëmundje heshtur e cila po të mos kontrollohet, shkakton sulm në zemër apo goditje në tru. Sipas institutit, disa nga faktorët që ndikojnë në rritjen e shtypjes së gjakut janë mënyra të ushqyerit, përfshirë ushqimin e yndyrshëm, përdorimi i duhanit dhe alkoolit dhe mungesa e aktivitetit fizik. Në vitin 2008, Organizata Botërore e Shëndetësisë ka vlerësuar se 1 miliard persona kanë vuajtur nga hipertensioni. Për nesër, meteorologët parashikojnë të mbajmët me diell dhe me vranësira të shpërndara. Kurse temperatura më e lartë e ditës pritet të arrijë deri në 16 shkallë Celsius. Shikues të nderuar, këto ishin të gjitha informacionet dhe materialet që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve në televizionin Tema. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, miru pafshim në edicionet tjera.